Për sulmin fizik ndaj futbolistëve të klubit futbollistik Lugina ka reaguar edhe kryetari i komunës Preshevës Shipri Marifi. Sulmi fizik ndaj futbollistëve të klubit futbollistik Lugina është akt i papranueshëm për ne, sidomos me që ka për bazë përgatitjen etnike të lojtarëve të klubit tonë. Brohoritjet nacionaliste në arena sportive nuk kanë vend dhe nuk e ndalin suksesin e klubit futbollistik Lugina, thuhet kështu në njoftimin e kryetarit të komunës Shipri Marifi. Për sulmin fizik ndaj futbollistëve të klubit futbollistik Lugina ka reaguar edhe kryetari i komunës Preshevës Shipri Marifi. Sulmi fizik ndaj futbollistëve të klubit futbollistik Lugina është akt i papranueshëm për ne, sidomos me që ka për bazë përkatësinë etnike të lojtarëve të klubit tonë. Brohoritjet nacionaliste në arena sportive nuk ka vend dhe nuk e ndalin suksesin e klubit futbollistik Lugina. Do të kujdesemi që ankesat për këtë akt të adresohen në instancat më të larta. Klubi futbollistik Lugina të vazhdojë të tregojë cilësi sportiv duke marrë garancat tona se mbështetja komunës Preshevës nuk do të mungojë, thuhet kështu në reagimin e kryetarit komunës Preshevës, Shqiprim Arifi.